I protestën ditës së sotme. Siç është lajmëruar nëpër media, në të gjitha stacionet televizive të Shqipërisë, edhe stacionet lokale të qytetit tonë, protestat e Partisë Demokratike janë zhvendosur në disa akse kryesore të rrugëve të Shqipërisë. Sot, aktualisht në të njëjtën orë, do zhvillohen 5 protesta në 5 akse kryesore rrugë nacionale, ku do të bllokohen më shumë se një orë në të gjithë Shqipërinë. Është bërë e qartë prej shumë muajsh se zgjedhje me këtë qeveri nuk do të ketë, po dorëheqjen e Edi Ramës që ta çojë vendin në zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kështu si Partia Demokratike, siç e shihni edhe vetë, nuk do t'i ndaloj protestat deri në dorëzimin dhe plotësimin e gjitha kërkesave që kërkon Partia Demokratike nga kjo qeveri jo i legjitime. A jeni kënaqur me pjesëmarrjen e pjesëmarrja sotme, po atjetër si do të jetë pjesëmarrje e madhe, po ambarësisht noshta se tash është një orar noshta i papërshtatshëm, por është i njëjti interior nga kush nga sheshi para teatrit, i siç e shihni edhe vetë, janë 4-5 autobuza se do të nisin në një kohë, gjithashtu te katedralja, te Isa Buletini, nga Velipoja, Trunshi, komuna Rrethina, gjithashtu lvizin edhe me mjete private drejt rrugës së Milotit, aty ku do të blokohet aksi rrugës. Andaj.